Kush ka ndërmend të më shajë, motrën e fisin ku ta ketë. Kush më ka sharë robt ku t'i ketë? Edhe kaq, shumë e thjeshtë. Ore mos e dini ju se është vështirë për të sharë këtu edhe. Dhe sa për dijeni, unë kam folur në përgjithësi. Kujt nuk i vjen mirë, nuk është faji im. Madje, madje unë kam thënë edhe sinjalet janë bixhoz. Janë bixhoz, ore, edhe sinjalet, ore. Po s'do të thotë që e kam për X-in apo për Y-in. Për mendimin tim sinjalet janë bixhoz. Loto, gambling. Është shumë e thjeshtë. Tani ça do të dali ndonjëri dhe të thojë jo se kam dhe unë sinjal? Po dil ti dhe faktoje që sinjali jot nuk është bixhoz, o vëlla. Po s'ke pse thoj ti ky apo ai apo ajo. Është bixhoz, është lloto. Është lloto, lën lek njerëzit. Kaq shumë e thjeshtë. Tani si i bie? Si i bie tani që po shaj ndonjëri një ore, po? Giveaway, mashtrime. Si i bie, po shaj ndonjëri një ore, po? Nuk po shaj. Këta që vjedhin nga fonde, motrën ku ta kenë. Është shumë e thjeshtë. Kaq. Pse u mërzitët ju? Ka ndonjë që u mërzit? Ka ndonjë se unë them, ai që është hajdut është i qish robt. Për ça duhet të mërzitet dikush që s'është hajdut? Hë? Për çfarë duhet të mërzitet dikush? A kam përmendur që emra vodhi ky, vodhi ai? Jo. A kam përmendur që emra? Absolutisht. Zero emra. Zero. E dini apo jo? Zero emra. Zero. A është ndonjëri në TikTok që s'ka bërë intriga? Unë jam. A është ndonjëri në TikTok që s'ka ndryshuar, është i njëjtë që nga fillimi? Unë jam. A ka njerëz që kanë qirë në bythë njëri tjetrit dhe rrinë prapë live me njëri tjetrin? Por e ju jini. Kështu që ikë mund ta çani karin nëse e dini shumë mirë se ça jini. Re. E dim shumë mirë se ça jini. Kështu që ikni mund ta çani karin edhe ec. Mua më mos më përmendi asnjërin për live, nuk përmend njeri unë. Mua mos më përmendi, unë s'ju përmend. Unë nuk ju përmend, unë them mendimin tim. Pa përmendur njeri, kujt i djeg është puna juaj. Kaq, është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë, ore. Kaq, kujt i dhëmb le ta mbajë. Unë, personalisht, nuk kam përmendur emra. Jini ju që jini qirë në bythë me njëri tjetrin, shani na robt e na motrat njëri tjetrin dhe rrini prap live. Unë rri vetëm, nuk më ha kari. E bëj live-in për qef, nuk e bëj live-in për të ngrënë bukë. Ju hani bukë në live. Ju hani bukë dhe na keni çarë dhe karin. Ju hani bukë në TikTok. Bëni dhe sikur, qia rob. Hani bukë, e më na çani karin. Boll, kaq. Hani bukë edhe mos na çani karin shumë, ne. Boll. As mos na përmendi, asnjë gjë. Jo se ma kari se përmendët. Po, thjesht, lani gojën para se të flisni. Edhe njëherë, nuk po përmend emra të askujt. Kujt i djegi të vejë në pithë të motrës. Deri në 40 i ki gjujt aty në Kaqurrelc, aty në Repqimave të Kosovës, për vam. E mos më ki gjujt. Qëtë me të ban fullorë ty më rrët karën, ty s'nje fare. Që karin kjeti që për ju këti, a kupton për Sami, shake këte, po zë me ti qirë, ropë për shemë, më ju për Elin. A kupton? Është si shko kjo reciproke, a keni një vlonjat e le me takim. Ki qenë Klajt Kurtin ti, Klajt ja varikajnë, pi kohra, ka qenë në spitale, e kanë qenë mbyllë që në Itali atë, e kanë morë në peng i herë. A kupton? Klajti që në Itali ka ikë për lashkari, ku ka ardhë në Angli ka qenë budall. Ki qenë Klajtin ti shok, bu një qirë, vin Finland, a ikën në Finland me kështu më në pasaport. A? Po, a ikën? A ikën? Vin Finland, mos ma ka edhe në Angli, bëj kartë false, ja fos nga Madridi. Po si me makinë Finlandës, sa është larga me det. Ero. Unë vi në Finland o bisha. Vi e mbylli live një muj, a kupton s'dal gjindëm kërkun që ku kam ra në burg. Ditë ditë bukur del ti më në me live hap. A i ke parasysh? Ose të vi ta hap live-in edhe mes Finlandës, aty edhe të shaj, thon ku je? Ha? S'më shaj. Ma mani.